në gjukatore mbi akuzën për terrorizëm. Si e pat krejt zhvillimin atje? Po, ishte një zhvillim dramatik, me thonë drejtën këto ditë këtu në veriun e Mitrovicës, por në përgjithësi policinë e Kosovës që këto rradha ishin edhe në kohë, edhe për të analizëm të përshtatshëm dhe arritën që të pengojnë sigurisht një vepër edhe më të rëndë se sa që e kena paramenduar. Andaj edhe veprimet e tyre janë një veprime kundër rendit kushtetues dhe sigurisë së Republikës Kosovës dhe bëjnë pjesë në veprat penale të terrorizmit. Dhe konsideri se në këtë rast nuk ka diskutime se vërtet një vepre tillë ekziston dhe në veprimet e tyre ka elemente të kësaj vepre. Është një vepër që është sankcionuar me nenin 199 të kodit në fuqi penal të Kosovës, ku dënimet janë drakonike, janë dënime të ashpra dhe të rënda për kryesit e kësaj vepre dhe ka tri trajta të kryerjes kjo vepre penale prej matbutës dhe kjo fundit që në rastin konkret që pash edhe pasojat. Në këtë rast kemi një mund të jetë shkollës më ekstreme. Më ekstreme. Dënimi është minimal 15 vjet dhe dënim maksimal arrin në burg përjetshëm ose sipas praktikës që ekziston në disa shtete kur dënimi me burg përjetshëm shndrohet burg afatgjat atë konstitucioni ka ndosur të dënimi për 35 vjet burg. Po të arrestohej edhe nën kryetari i listës sërbe Milan Radojčić do të vlente e njëjta gjë me që në pamje që i publikoi ministri. Të gjithë pjesëmarrësit në veprimet kriminale vlen në njëjtë gjë. Por këtu nuk kemi bëjmë vetëm me një vepër penale. Vepër penale të terrorizmit, edhe të pas kodit penale, ka shumë veprime, ka shumë gama të kësaj vepre dhe ka shumë njerëz që përfshihen. Se përveç veprës penale të terrorizmit, nëse kemi ku mund të numëroj disa vepra që kanë ndihmuar dhe që bëjnë pjesë në këtë, është ndihma në kryerjen e veprës terrorizmit, lehtësimi dhe financimi i kryerjes së terrorizmit, pastaj kemi rekrutimin për terrorizëm, trajnimin për terrorizëm, shtytja për kryerjen e veprave penale terroriste, fshehja ose moslamrimi terroristëve apo grupeve terroriste, organizimi dhe pjesëmarrja në grup terrorist, udhtimi për qëllime terroriste dhe të gjitha këto bëjnë pjesë në organizimin e kësaj veprimtarie që u zbulua këto ditë. Pra që bëjnë edhe shkollës më ekstreme thuaj. Por kjo është e shpallët më ekstreme. Zonë Preteni, sot pam që në pamje që u shfaqe nga Ministria e Punëve të Brendshme, u identifikua se Milan Radojčić, në kryetari listës serbe, u cilësua si koka e kësaj trupe terroriste. Duke ndërlidh me fjalët e prokurorit, është çështje hetimeve dhe do dalë me siguri se kush çka veproi dhe si vepruan. Mirë, por një është shumë e sigurt që te